Pas debateve që prodhoi në fillim të këtij viti, ligji për të huajt është rikthyer edhe një herë për diskutim. Projekt ligji i shtruar për konsultim publik paraqet disa lehtësira për të gjithë shtetasit e huaj që synojnë të jetojnë dhe punojnë në Shqipëri. Në projekt ligj integrohet pajisja me leje unike, e cila garanton një procedurë të vetme të aplikimit për të huajt që kanë për qëllim të punojnë në Shqipëri. Gjithashtu, sipas projekt ligjit, qeveria cakton kuota vjetore për punësimin e të huajve për vitin pasardhës në bazë të analizës së tregut të punës dhe nevojës për fuqi punëtore në sektor specifik. Por në një kohë kur bëhet ky parashikim në këtë projekt ligj, në bazë të dhënave nga Instat, në Shqipëri në vitin 2019 ishin të regjistruar 70.000 punëkërkues të papunë. Kur projekt ligji u paraqit fillimisht në komisionet parlamentare në janar të këtij viti, pati zëra kundërshtues që e cilësuan atë si një përpjekje të qeverisë për të mbushur vendet e punës që janë lënë bosh nga shqiptarët që janë larguar nga vendi në këto vite. Po ashtu, ky projekt ligj shton edhe disa mekanizma për lëshimin e vizave elektronike online.